Fakteme Adnan Merovcin përkrahet nga Uj Rrugove. Shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin, duhet të themi të radhës, por për neve që e kemi paralajmruar javën e kaluar, kjo është pjesa e dytë, do me thonë, e emisionit Enver Hasani në periudat të ndryshme kohore. Në pjesën e dytë, do të vazhdojmë aty ku e përmbyllëm në fakt pjesën e parë, duke folur për ish Jugoslavin, për luftrat në Bosnë dhe Kroaci, Kosovën dhe Ibrahim Rrugovën. Ai këtu flet për organizimin e shqiptarëve, në përgjësi, por në veçantin Mitrovic, në sferat të ndryshme si në arsim, shëndetësi e tjera. Enveri, rrëfeu për angazhimin e ti në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë nga viti 92-97 dhe në fund për luftën dhe bashkëpunimin me UÇK-n kryesisht në zonën e Shalës, ku meritat kryesore ai ja atribon kujt tjetër përpos profesorit të nderuar dhe të ndritur Latif Berisha dhe shokëve të tjerë. Bashkëbisedimi do të shoqërohet, si që tham, edhe në pjesën e parë, me video dhe materiale ekskluzive, të cilat do të pasurojnë këtë emision. Leta ndjekum, Enver Hasanin, pjesa e dytë. Roli kolosal i Ibrahim Rrugovësve, asoj dhe jetë që atëre. Kjo është një, do të që nuk ka pranu, lëre që kanë qenë oferta që ta shkënë ditë në do të kanë shkru libra, e pranojnë aktert që në kundrë, do thot, edhe nga pola kroate, po edhe kënej për me dhez frontin si quaj atëre. I jugut dhe e dyta orientimi perendimor, pse po e them këte? Sepse po ta marrësh, ta shqivën në internet, pa u botua si liber ma vonë refuzimi estetik, po ta marrësh me, po, leti onën letrare, edhe metaforat, kategorit letrare për në sfigu, qka është refuzimi. Por, përfasimin politikës e si e spjegon, në thot, aja ka bujt me bovesh një shkollë që është e Francës, në thot, aja sështë, e sot unë e di, ka marrë për e të pare, kam pa, ka qenë nëse zga bëj për vjetori i Kongresit Manastirit, një institut alemane dhe gjekë. Nuk ishte hera por dhe nuk ishte ftyrë. Por në e majmani të rrezë në institut alemane dhe gjekë ka qenë kështu, zë roli i gjuhës ishte gjuha edhe ishte post-strukturalizm francez, në thot, ishte tërsisht e pa njohë, në thot, për ne edhe, për gjitha ta që. Dhe ai bot kuptim, letrar nuk ishte eletik, më randa diskursit letrar të Kosovës të Shqiptarve në Jugoslavi, nëse do një edhe në mes ish Jugoslave të azopti atë diskursit kete Radomir Konstantinovic të 78-9, masa ne i ke post në shtam Beograd një, në Zagreb ma shumë edhe në Ljubljan, po me ta ne, dhe mos shkem përveç ata që kanë studiu letërsi dhe filozofin, edhe ajo, dhe thot, ka qenë momenti dytë kyç, orientimin, dhe thot, i fuqishëm, perëndimor, me bindi, jo me edhe i përfaqësimit politik plural. Dhe këto dyja kanë qenë vendimtare, pas taj, dhe thot, ato bazoheshin mbi një ide, në nuk e përjashtonin dhunën, por përdorimin e dhunën, sepse përdorin njerëz që ishin që ma vëndë të formanin u që kërë ata sesional, kur, por kryesuara ishte që fronti nuk mund të krijojë një front vulletar për me luftue represionit të Miloševićit, dhe ajo do thot, ajo ishte politike përgjithshme e aleatëve, tutse një moment caktuar ta zëm, kur erdhi puna në, unë e di që kam qenë me Gandia në atë gjahë, në atë shtatë, të diskutoj që NATO aktivizohet, asë nuk diskutoj, kretë që ka nga thëshin neve të azom, unë e di sak në Tiranë në të shtatë, si tush të shteteve kryesore të përëndimit që kam të shërum me unë në kontakte në si, petëm nuk duhet me leju atë që është i Mujahedin, nuk duhet me leju struktura me bindje fetare islamiste të me ndikim të linjës mesme, që shkështë e ndodhë në Bosne. Dhe në fakt, ajo ka ndodhë, asë njërë,
ama bash asnjë në fillim kanë provu disa, janë larguar në ka territori e Mitrovicës, nuk ka pas asnjë një premis më të vogël të ajo që ishte ideologjike e fillimit, orientimi i majtë, do thotë me si tush me ata vete e sqarun, me alat, me prej takimit me Holbrookun e tutje, edhe ajo masanej, se si shte ajo nuk ishte, ajo ma shumë kishte të bënte me, si tush me kapricje politike, me se rivalje politikë kështu, se sa me diçka që është bindje, që ajo loj ideologjistë që në liri. A bon vetëm pak t'i kthejmë tash terenit aty ku prej këtë realitetin përgjithësi si veprimtari, tani kjo është do shta niveli i rëfimit pak më le themi pragmatist në elit intelektuale në Mitrovic e Mirfilt, në krye dhe me profesor Latif Berisha, ju ata dhe devotshmi tashi po kishte ofër juve, cilat janë specifikat e atij angazhimit, një farë vullneti, një farë parashikimi. Që të them ta zonë, dhe kjo të shi prap projektimi historisë të kalumën e abuzojnë sot, jo kjo ka qenë me këta se thujnë për komandantin dhe se ta ademi asharit. Nuk shikojnë gjonat ashtu. Ne, në atë kohë, kemë pas një loj shtabit, se unë kam qenë sekretari lëdë kësë dhe denis të trenë në dorë, në atë dy kur kam dalë jashtë dhe mo, masë ne më kryp po ilegal, edhe dyherë kur galim djali, po ti marrësh deg, ne kemë pas koordinim me Skenderaj edhe me Drenas, që në rast... Edhe vështrip, që gjdo aktivitet, eventual, se u armatos që sërbë të kështu, me për cilë, edhe vinim në të mledhe të një për cilë janë në të premteve këtu, me raportu gjenin në teren. Dhe në Mitrovicë ka si një specifik për shkak se ajo shësni që ishim të azonë, dhe ajo është merit prap e një njeri, që të ne, por Latifin njës post, pra da edhe kanë vratë, dhe ka si lista, njës më ekzekutu, tam, si ku një gjdo, në kone Stalinit, dhe thotë Poljakve, me godit elitën, që janë vratë në masakrën në Katinin, në gjajshëm, dhe thotë, një të logikë. Latifi, dhe thotë, ka si një profesor universitetit, dhe thotë, një, vërtet, ka si një enzu, unë, kush se kanë dëgjuar njeri, ka nem, që thotë, ose ka stresuar ndaj krizë të madhe kur ishte dhunë e përgjithshme së rrasë njerë. Edhe gjitha degë, në thonë, ne kemë pas degë, nështë me 5 shpi, në ndegë, më falë, në për komuna fshatat, matë larta, që në kufi me Serbia, tjenë veri në Selaca ato, edhe gjithë të zonë, një pjesë bukur e madhe kërë është formu, që kërë kanë qenë, edhe sot janë heroj. Por aja është merit prap e Latifit, sepse Latifit dhe këta shokë, në Bajram në Gjepi, në Dijes Post, Sadria, Ismail Smakici, Muhammed Harizin, bitë gjitha, Azemi, Kavdek, Bejet Haliti, Qerkin Peci, Qerkin Ismaili, plot gjithë dhëtë elita e Mitrovicës. Që gjitha ta ma vonë, jënë fut në luvë, po kënë nuk ka spjegim partijak, pra posilën dhëtë, Latifi, në moment që ka fillu, lëkej degali dhe kësë ka qenë intendant i u që kësë në shalë, s'ka pas as kësë kuptimin më të vogël mes njerëzve në vëtë, edhe pse ata që nivelli atyre të që kanë luftu, ka qenë intelektuash maj, për jashtim të Bajramit, ka qenë maj ullë që sa i mesatorë, por ajo në thotë autoriteti moral, nuk ka pas atë këto përqarje të sotshme që egzistojnë, se ka shumë partisat, atër kanë qenë parti, përveç LDK-s kanë qenë duket partia fshatare, demokristiane, popullore, diçka, parlamenti, por edhe kur është, kanë qenë partia parlamentare, për shumë në kryu, pas të nuk kanë pas, konflikti nuk ka qenë intensifikum, si që thujnë sot njerëzit. Dhe pas taj ne, jena marrë aty me gjitha qështë, prej në bimave, gjitha ka qenë në mbrellën e ndegjës, me në Terez, me gjitha, pajtimeve, loj, sot kërë kujtojt, sepse ideja ka qenë që na mos me leju organet e shtetit me depërtu që shkanë bon të kalumen me i përçanë njerëzit shqiptarë në nërme veti dhe me i detyru mu, vra mu, që një ditë kem qenë të bindun me që do të vezet, se s'ke ne mos me në, po flasë për Mitrovic, për degën Mitrovic,
në Skënderaj, që kem pas kontakte intenzive, ne gjithë kem pas qartë që një ditë kjo, kjo rrugë mbyllet, harxhohet dhe duhet me... Por ne kem shpresue edhe, do të thotë, që bëhet një front më i përbashkët, për fatkeqësi, nuk është bërë, dhe ajo ka prapë shpjegim tjetër. Enver Hasani dhe largimi i tij nga Kosova. Po. Arsyet, angazhimi, takimi me njerëz veprimtaria. Nëpërmes veprimtarisë tonde shpjegohen shumë gjëra dhe në ndërkohë do të ndërhyjmë mendoni. Unë po, do të thotë unë në një moment më vonë i kam kuptuar rrethonat me Muhametin që marrën në Prishtinë, unë nuk e kam ditë kush është për herë të parë, do të thonë ju. Hajrizin. Hajrizin, po Muhamet Hajrizin. Edhe një mjëp një golfe maj maj një verë ka qenë me mujë Krasnicin. Muja që ka qenë një vërgosin e mas po këtë atje në Zagreb, jure që ka studiu atje. Për mes ti, unë e kam njoft një prapë po them që masane unë kam shku non stop, sar kam lëviz për Balkanë, se masane në Kosovës guzesha më këthuj përveç ilegal, i kam lënë peshat e librat atë, ismet, këta i thujen ismet gishti. Manon në Shkup, kështë qenë në burg me te. Edhe jem shku natën për mes e majmen, kur hymë kufi në qafon, duke dë në thëta ndej... Shte kjo hera po? Hera po, 23 në ndorë 92 po. Kam shkenë në teritor Shqiptarë. Natën ishte. Ti vetëm me... Vetëm me mujën. Me mujën muj, Krasnici. Kur kam hymë në kufi në qafon, Cili ishte arsyeja e misjes? Më thanë me dalë me punu në misit jashme. Okay. Ideja ka qenë ma vonë, e kam kuptu, okay. Me marë edhe është organizu, masën e unë e kam u dhejshë në Gjenevë një projekt, ideja ka qenë sa ma shumë tri mi që mu shkollu në diplomaci. Fjallë, pëse nuk u realizu, ato i din ata tjetë, por unë e kam qenë i pari dhe thotë që më kanë thirë. Edhe, pa keme shku me punu në misit jashme, edhe, me mbullu i Shqikoslavi, me qenë se isha i mirë, me gjuhtuja, edhe profesioni me cilën isha marë, kështë shkru në atë kodë, dhe të shqyëm botu tema zjedhëra nga drejtë edhe mardhonin dhe përëntarë, dhe unë pranova isha i rritë dhe të atërë, dhe pranova dhe vetë sakrifiz me shku vetër, i kam qenë gjatë tërë kohës deri në natën, shtatën kërë është dhezë, lufta që kam qenë pa familje, veç kanë orë, kanë vizitu në Shkup ose në njera dy në Tiron, ilegal. Familia, kur kam shku në qafon, kur kam pa ne i veshtet e policëve të Shqipërisë, ato mizerje, shoku i dytë është në Elbasan, në të pa shqitetin e shkret, i ronë, natër ishte ora, besoj 7-8, edhe fletat natën e parë në Hotel Tirana, shoku i parë ishte para dajtit, për shumë e këto fshisa që të ne, mak thjer ato fshisa që fshin, e fshinin rrugën. Bu, une me ta flajta në ata ty e di, ku shkoj Milan, ajlë ishte hotel kështë e litë, u mëra ajo e qilan kam, do në thotë, dhe shumë qeramika, edhe me nëzidoj, si tush në rarë. Nesëmën, kam, kena shku në villën, në duke dy quhej, nër i kështë qenë e Bari Omarit, asë është nër radio televizion, dhe të përbalë piramides, përbalë piramides edhe me u taku me Kryeministrin e Kosovës, zotin Bukur Sheter. Edhe erdhë Kryeministrin, anë me në gjezë bashkë aty, bisede, që ka do të përnet, a do të shkosh një nësit jashme, ati dhe të kalzojnë, ati Paulin Kolej, Albert Beo, jem tri dhe të të Ferit Hoxha, Ferit e sot ambasadori Shqipërisë atin, një diplomat i jashtë zakonshëm, djemë trish në moshatar pak më hilë, mas me e. Milë Marku, sa për kështë shku? Milë ka qenë zanës ministrë jashtë, sa për kështë shku? Sokol Braho, me tomë karo masanej, me të edhe me Feritin, rezolutat për Kosovë 99%, e kemë punu në atë kohë bashkë, kemë marë pjesë, në Gjeneve dhe në Okëmë. Edhe në Sërbe e, më zefi masanej kam një vëzef mazin, kam taku aty, punët e ministri tjashme, këshën sjellë në drejtorinë e diasporës, masë ndaj të kom njërë një njëri që kom sot mikë, mikë shumë mirë, drejtore sot miftari, shtë atër drejtore. Një për atyre kosovarë me iluzioni që kështë e ikë në vitet intelektual, me gjuhë, me kulturë tjashtë zakonshme, të përgjeshme. Nesër nuk kam shumë ministri tjashme, unë kam pritë tanë nëshë
Qabej, ka qeni është i familjes drejtori i personelit, një buri gjatë i bukur. Edhe më qënë drejtorin e bashkëpunimit shumë pals dhe traktatet e ndërkomtar ashtu quaj, edhe aty kam njohë të thotë gjithë. Edhe diplomat e vjetër edhe trit. Edhe aty pastaj kam pasë në të zyrën kryesisht me Feritin. Unë kam përcjell kryesisht dhe ekskluzivisht konferencen për ish Jugoslavi edhe kam bullu, da thot, analizë teksteve, kam bo vazhdimisht një pjesë që kum ma vonjë në bo publike, tjerët e këtë ministrit jashme, se rejtë që ka qenë ministrit jashtëm, por do thot është gjunaf që ajë mjeri nuk pytet me tregu për ato vitet e asoj kohë deri në atë gjashtër ka qenë një aktivitet jeshtë zakonishti i madhë për Kosovë. Dhe më thonë një kuadër i marëm prej Kosovës, i vendosën në Ministrit jashtë në të Shqipërisë, ku kanë qenë këto drejtorite, ku të adion që ka pas lidhe edhe me Kosovë dhe këta njerë që i përmend përgjësi. Por ti ke qenë prezent edhe qdojrë gjatë lëvizjeve të Ibrahim Rugovës në atë rrugë, kujtohë, ne kemi qenë edhe të afërt edhe jemi miq, që e takojshë qdojrë Rugovën në vajtje dhe ardhje të tina më përgjësi, dhe unë nuk njofë një figurë edhe një dëshmitar më të denjë edhe më të saktë dhe manë në nivel si këti në kuptimin e njohjes dhe me gjitha fërkimet që kanë qenë dhe krejt, le themi, aja aktivitet edhe i aspekti politike, diplomatike, përgjësi strategjik me president shtetit, me ministrit jashtë, me strukturat policisë, në përgjësi, që ka mund është me shkoqit kështu prej pa me dash më të botash ndoj pykje malicioze më përgjësise. Ne i dim, ka pasë edhe baticat e zbaticat e veta. Për publiko është interesant, me gjithate një fjale jo. Rugova në gjitha paracitit në Shqipëri ose politika e asoj kohë e Kosovës dhe raport me Shqipërin ka qenë superior, Rugova ka qenë superior. Ndaj, jo vetëm ndaj dhe gjithë spektrit politik. Pushtet dhe opozit. Mos marveshtet që lindin, do thot, në Kosovë, bartëshin edhe atjet të qeveria në egzil. Do thot. Po them, deri në 93-shin, po nuk ka pas problemet të vrejshme, ose që ka mujt me i dhonë, me ndryshu, mas 93-shit, do thot, ka qenë një dinamik, ka njësë me u zhvillu një dinamik tjetër, dhe unë besoj, dhe në thëtë që përqarjet kryesore i kanë bon njerës të rrëth kryeministit Bukoshi, me qenë se unë ka rakështu, unë nuk kam pas gruptimin, ata kam pas gjithë grupe. Njerës që pa përmen me emra, si në Prishtinë si atje, dhe në thëtë për ambicje kanë, se aj njerës që thërë, s'ka qëtë lukë për pushtet, ka qëtë lukë për pushtet. Pushteti moral i asoj lëvizje është i papërsërëqëm, se ka qëtë në racional. Nuk është të sot ke për shamun, mas lukë të ke gjithë të parti politike, ke militantizm në gjitha onë, por është jo racional, është abstrakt. Atër do thotë ka qëtë, në thotë shumë jashtëzakonisht racional. Dhe më kujtojtë, një herë Sereci tha, mu më tha, tha me folë, tha me i bashkum, me asim, me i përafruj që në caru situata me styre 94 ka qenë. Në bisede si për, i thotë për më këshyrë me mu bashku, mu përafru me asim, po i thotë të rrgohën dhe s'pa se ta shka vdekë, se ke qenë duke të të prezent. I tha shiko dhe Danhili, tha, se kaj zëtë e cigare ka, tha shiko dhe Danhili, tha, është prodhu, tha, në Kosovë, tha, një kuja një se për ispikën për fabriken e kuptoj së rejë që ka qenë në altë nështë, që të në edhe e largohi Muhammedin. Unë me ndoj që, e zonë, deri në 95-ën, deri në Dayton, ka qenë... Qa ka qenë esenca, e më verë? Esenca ka qenë, për shamën, deri në Dayton, ka qenë esenca, mos mu dhezë frontit i dytë. Dhe kush ka qenë prëndezis? Po tëshë ke pos struktura branda LDK-s, të cilat do thotë hapur kanë qenë për luftë ma radikale. Dhe këto i ka përkra Bukoshi? Tëshë Bukoshi
kjo është, unë besoj, unë nuk besoj, unë mendoj, ajo s'paku që shë kam parë unë, në thotë, Butkushin e kanë abuzu. Në sepse aj, për shtypin time, aj është një njeri që ka kulturë gjonë. Do të që dije, për gjithme do onë... Vishme dhe jate nuk mund të amnistot. Është, ja, s'pa amnistojnë, se politika është me qëllimin matë mirë, politikë të ke përgjithsi. Ka qenë, do të me një kulturë gjonë, është me njerë me kulturë gjonë, do të thotë djetë përgjithë, por atë për cilën atë zanatin e politikës nuk e njetë sepse është beson shumë, beson gjithë shka, do të thotë është në gjeni mu manipulu për i gjithë kuj, do të thotë mu mashtru, jo mu manipulu, mu mashtru me qema, mu besoj atë e kanë mashtru vazhdimisht. Kush vinte në prej Kosove, që e shante rrugovën në po flatë dhe 95-ën, ka qenë, do mon, unë, mu më ka do që naive se ajo, sa në që i qarë që Amerikan nuk ishte, ishte vetëvrasje politikesh me, me sepse aje simbolizën të qatë vi, e cila duhet të mbahi, dhe sa të kryeshin pun me Sërbin në veri, të ishë Jugoslavisë. Dhe atë e në thashin, kisha unë për ditë një si tjashme. Edhe do thotë, aje mashtroj do thotë vini s'pojë s'paj për me anana, gjithë se dira të të zhi. Apo do letrare parti politike, intelektual pavarur, le, antor kryesis, le dhe këse. Dhe gjenin, nuk ishte vetëm, bujarë nuk ishte si kriminisit që mashtroj pe këtyra shumë. Sa për atyri që në Tiron, në thotë rrinin me ta që, në thotë, ja shkruunin e një manë mishku, jo fjalime, jo, në thotë, shkresat ndryshme. Ato dhe që, në thotë, mbjetonin nga i konflikt. Ata mbjetonin, a ajë si kriminisi nuk e kupton te. Nuk e kupton te që ajë nuk boj për atë që ajë po mendon. Që mendon te me, me njek një kurs tjetër, sepse, sepse ajë kurs ajë, kur mu më ka në thonë të zonë nivellet diplomatve njësit jashme, unë gjykoj që ati shumë ma shumë i kanë thonë këte që po e them unë, sepse ka qenë, po, prapë po them, ata qëtë gjithë të shenë botua të dokumentin, nuk është që, në detor ka ndryshu qdo gjo. Do thëmë, mas detorin, është dosht një vit. Nuk qëtësu detorin edhe, do thëtë, me pas tjetër mua bet. Pas taj, unë, po flasë, 94, 95, 96, a veçanisht 95, 96, në Tiron kanë defilu, djenë tri, që me qiri kanë lypë strukturat që munën me, me bo luft sporadike kundër Sërbisë. Edhe kërkonin do thotë, si thush, alat njerëz të... Unë 96 kam qenë në konferencë dhe e lidhët me shkurin tim në Turqi, i kam ato materiale sot, Balkani pas Dejtonit. Ka qenë kush shtator, një konferencë në Korfuz, në Hotel Imperial në majtë, aty kam taku Shlomo Avinjerin, profesorin e Tel Aviv University, edhe kam taku e ajë punën të aty, Hasan Ynal, edhe ata ishin shok, lobista, kështu free of charge, për Kosovën, në lobonin ishë mistë mëjtë Kosovës, edhe në bisedës i për e dim, tha, që tha, kjo rruga juve pajësor është problem, është ka orë funit, dhe të është duhet me lëviz. Mas kësaj na, dhe më duhet këtë qenë dhe tori 97-ës, edhe veç filloj në 96-ën në erdhe erdhe në Tiranë, do ikin disa që këshin qenë edhe strukturave që ishin organizu paralele të mbrojtës për shqide, për shumë, për Mitrovic ka qenë Bera Mregjepi, Smajc Makisi, ata dinë ma mirë detajt, unë kam pas për të tyjë, më ka dzu, kur ka ndonë në egzirë, më ka thonë vetëm vete, a është ndjeni, thash po, thash, është qeveria, thash, është ndjeni. Por këto, të shi ishin struktura, mas në të gjashë që fillun sulmi në disa stacione policore asë i nivel të Kosovës, kjo është diçka tjetër, kjo veç është serioze, do thotë. Edhe erë për ty në Erbaxhanokën ilegal, edhe aji, unë asë e pysë që asë, shumë interesant, do thotë. Në dhe tërë 97, se di, do thotë atër veç filloja e puna e piramidave. Unë kam qenë e sigur që ja do përfundoj përshka këse përvojës me Jugoslavinë, e dinëve, s'ka ndenga si që e në Jugoslavi, dije që mashtrimet janë, është skem. Edhe, mas 96-ës që u bon zjedit, veç Berisha, do thot, ishte problem qartë për i prishi
marrëdhënien me Amerikanët, është e qartë që nuk konsiderohet njëri i besueshëm për një nasni konfliktin, do i parashikueshëm, i besueshëm, i parashikueshëm, sepse në gjendje konfliktuese më pas aleacion sakt, që janë preciz. Dhe ato ma voni ka thonë, në publikisht ka thonë për Zhurlalit, në djesë pas të për tjerve, në thotë, edhe kjo periud lidhet me stabilizimin e Daytonit, në thotë. Në moment që është stabilizu Daytonit, është dash një vit, sepse unë e këmë pa dhe orientimin Amerikan të zonë, ne bërim gjithë vit e zëluta me thashme Sokolin në Komision për Drejtat e Njerëzit në Gjenevë, atë vit në thanë, se pa me ta na i sponsori zëshim. A këtë vit tha, zba me shtetsu Miloševićin se është peacemaker. Ta shi për neve ishte na jemë. Kërë kërë e thëmë se të përishtë shok që shmërë. Ta shi e qartë nga me marë të Holbrooke dhe të tyre që ishte taktikë në mod Daytoni, a e që quaj Peace Implementation Council u majtë në Gjermoni dikun mas një vjeti. Edhe konstatoj që jërë kriju strukturë. Nuk u përfshi Kosova. Edhe Kosova nuk u përfshi. Në gjithë atë autor Wall of Sanctions mbetën. Po, ato mbetën, por mesajji parë në Kosova ishte kërë. Kur ndodhe ajë faktori kryesor që e shpjegon masandeja dhe të transformimin e konfliktit, është piramidat, kolapsi shtetit. Shqiptar, ajë kolaps në zorin treg armë pa fund, të cilat ishin armë të manë sa me hinë luft për me zbërti procese, për së shë në armë që me cëda ti mund të afitoj e luftën. Ishë në armë tamam për njerës dëshprumë, si që shimë ne, edhe, do të thotë, dhuna represioni sërburit, ishë tamam armë, do të thotë, për me mbrojt pravu në shpizë, por nuk ishë në armë, do më nuk ishë armatimi sofistikum, në faktë dhe armatimi i sofistikum, mund këtë hynë Kosovë, në do shtanë vetëm vonë, natës, por ajo filloj ma sandej, sepse shteti shqiptar me hapin e depo ato, është ligjë nërkomtarë dhe nivele regional, shteti kur bankroton, kur prishën struktura shtetërore, shteti hes përgjësin që ose le emran gjitha shtetet tjera që nuk o kontrol, pra ndaj ose efton trupat e huj me i mbrojt ambasadat, me i mbrojt personin në vetë, ose, por me nësi Shqipria bërë atë, dhe mas të ndej, filloj një, ose bëja këshimi më ledharë me pare me asë, po ajo, tregu ishte maj madhë për Kosovë, dhe ato përfundun, dhe ajo ishte parakusht i themelor, dhe thot, për me njës një luft në Kosovë, cila dhe thot, qoj me pastaj në konferencën që zhjetë Rambujesë dhe në përfundin. Para se me dalë të, i egzistojnë edhe dy njerës, në mesin le temit të Bukoshit edhe Rugovës edhe në kretin këto mardhanjet, dhe është Sali Berisha dhe Adem Demaci. Përgjësi në këtë kohë, ne pretendim le të themi paternalisti Berishës në përgjësi edhe për Shqiptarë, edhe bota pat mendua që ndështa Shqiptarët në Balkan do t'i kontrolloj Berisha, si një njeri bushtetas me shtetme, po shpejt u pa që sështë ashtu, ndështa këmë më përpara është Rugova se këtë vetë. Dhe kur jemi këtu, ajo ambicja paternaliste nuk e shu Berishës, në gjitha dhe te dhe pse. Rugova, vretin e parë dhe më kujtoho, dhe me thonë mesajët që atë qënte në përmes konferencëve për shtypishte, që ështëja e mardhanjeve me Amerikë, dhe thonë të ndëgjaj popullin se ndë për tytat janë sipër, nuk janë këtuja ndë nga njëri tjetë. Me fjalë tjera, do në të thote që silu, thu se e ke problemin shpe, por në raporte me Bukoshin, Berishën, Demacin, Ka qenë, si me thonë, një farë iracionaliteti, ka pas edhe situatat pakanshme, dhe me thonë, deri në masa vetë Bukoshit ku dhe ja pat ndalu financimin në aktivitetit të Rugovës, dhe me thonë, është gjahë një njëllë që e pa, kam qenë vetë protagonist dhe kam përjetu këtë gjahë. Që ka mundësh me thonë, ti... Shikon, unë prapë po e themë, asë një shaj paternalizmit Sali Berisha deri në 96, në që koalicioni zajedën që bojnë Beograd, e që ajë me Demacin dhe tjetë me ndunë që mundën me dinamizu jetën dhe përshia dhe Bukoshi, pra po e përsëris, me, do thot, ti mashtruar nga gjitha ta, do thot, Bukoshin e përdorin, do thot, e mashtruarin, me shpresë që do të dinamizohi. Por deri në atë moment, deri në maj 96, zjedhe të maj, Sali Berisha asë nuk ka mujtë me parasit paternalizëm,
Vash nuk është duksi i tillë në Tiranë as jashtë. Për shkak se un prap po përsëris. Prezenca Rugovës e sjellja e tij në raport me Shqipëri ka qenë, do thot, shumë superiore. Dhe në qatë kohë ai ka shku ka vizitu Masanejart, i vizitoj në qatë afërsisht kohë socialista dhe opozitën. A kupton? Dhe ajo e qëtësoj situatën dhe të regoj që ai është superior, do thot. Nuk ishte anasjetas. Berisha nuk ishte aja pun paternalizmi, por ishin problemet të mranshmi që ju kryun, që filloj me piramida, a probleme kështë një janë me grek, nuk i ndëgjën të melëshu përshku ato, dhe ajo masandej ishte faza që ja caroj pozitën me Amerikanë, do thëtë Berishës, dhe ajo koqmim, do thëtë, sepse ajo prapo e them, ajo nuk mund me u po, vetëm si 96, po u po në një situatë e cila mas dejtonit, ka qene qarë për gjithë doken që Kosova duhet me hinë luftë. Ideja ishte qëfar lufte, dhe si. Ato sjarun mas një vjeti kur u thynë depët, kur u thynë, dëmonat e masandej ishte gjithë doken qarë që do përfundoni në durët e Kosovarve. Këti relevant është qysh kanë hy, a kanë hy me para, pa para, so para, qysh. Më nësysh që cilësia ka qenë që ato qëfare kanë qenë, ajo që e tha. Por, Rugova as vetë nuk e ka pranu, nuk e ka shtri qafin, si së ndodhë me, si që ka ndodhë mas luftë me pa me disa lider të Kosovës në raport me leadershipin e Shqipërisë. Në tëtë se ka si e partneriteta e është pa dhe partneritet në cilin pala e jonë dilte dhe të superior dhe të e ndishë edhe si Kosovar, edhe si unë që punojnë ministrit jashme, në thotë nuk isha unë argatë aty. A kuptën? Dhe unë kam pas statusin e diplomatit të regut, unë përvesh që ato parët për me jetu, që i kum pas tash të mjetë jashtëzakonisht, mas me e rogën e ka pas, unë kam pas pa e akmat 100 marka se rejtari që ka rrët ambasadër e Kosovës. Dhe me vetë dishim në ato vizit të nga kur vishim e disha që s'ke bugjet asë kafe më në... Do në thotë, por unë e jem krenor pëse, sepse unë kam pa dhe bëhat përvoj që është kolesale, të zonë, s'kam ledhët këshilë të Evropë trupave ti që s'kam përcjel, të komisionit të OKB-së, të asamblesë të përgjësëm, gjdo vetë kam shku, jeli session të asim, pasar e konferenci për ishë Jugoslavi, se gjithë po shkaj në, ishte me rotacion e stiring, sa ishte në Gjenevë, me Zefin, ambasadori Shqipnisë, e kryeson të Shqipnia, shkaj dhe të vishajri, unë isha interesu me mësu. Që thëmë drejtë të ashtë me folë dhe këta e generate, në dhe njëtës, ata që sjetojnë dhe ata që asë një për tyre që në pasën, asë është Mohameti, asë Mali, asë Bajram Recepi, pasurin që ka pasë Bajram Recepi, qatët njëtë e ko që ka pasë para lufte, asë Latif Berisha ndjes pasë, asë Sadria, nëse më marë pak me biznis, pak di shka ma shumë, mund të thukët që, asë një për, asë Begjeti, asë këndo qoftë me marë prej shokve që asë generate, Ismet Ferizi, profesor Ismet Ferizi, plët tjetë që jënë dhe thëtë, nuk jënë që Fazlija, po ashtu Fazlija, së është. Në gjitha ta, njerës, unë e thëm, jënë pa fund që me cilë kemë punu, dhe asë një për tyre, dhe thëtë, qatë pasu një që e kanë mund përmes në i rogën. Kur jemi të Shqipria, betëm du edhe një protagonist të ndëgjën një artikulim prej teje, Azem Hajdari. Azemin kam taku e pak, por unë menej që aj ka qenë, është kesh, është tragike vrasja ati dhe rëthonat në cilat është zhonë, besoj rëthonat atër kërë është zhonë, shtatorin e 98-ës, unë besoj jënë njëtës që atëri kumë dysu dhe lidhët me Livizit në veri edhe në lidhët me Kosovë, lidhët me armatimin, me luftën Kosovë. Atëherë kam besu dhe sot e besoj. Ai ka qenë, do thotë, një patriot, do thotë, pas një diskutim. Për procese demokratike ka qenë i domosdoshu përkak se, do thotë, si të thush, doktorit të Berisha Selit ja ka pastru terenin me atë, e ka njoftë atë botën tjetër të cëllën doktorit se ka njoftë. Edhe ai ta zonë, në ato përqarët e 96-ës që bënë me Kosovë, ajë nuk shkoj anej. Dëmonë, aje ka ditë pëzovaj. Sipësa aje ka posi, dëmonë, e ka kuptue
mesajin e amerikanëve. Edhe Trump është simpatik, po edhe ka ditë sakt do të thotë që ajo që kërkohej në 96-ën është unë sot besoj që ka qenë budallaki. Ka qenë marzi, domethënë. Ti je një protagonist që i ke pa dhe ke qenë në një kënd vështrim shumë profesional. Konferenca Rambujesk e di që 100% tarafi jot ka qenë Kosova, e jo njerëz të individ të grupet, fundi fundi të ke pas njerëz që i kenë njohë, të kenë njohë trugohën, ke pas komunikime me cili, ka pas një simpati për punën edhe krejt performancën tonë. Qysh mundesh me rëmbëllaksu në përgjithësi performancën në rolin e ekspertit, se ishte i ftuar? Shikot të shi ne unë atë rol që ka, kur ta shikon njeri në retrospektiv, dhe lejive ajo rezistenca ka fundi, sepse ka mujë si të kru vetëllën me nëzirë syrin. Se pa atë në nëshkrim tonin, se ideja ka qenë, gjithë shka, vazë dejtoni e kënej. Sa ma shumë argument, edhe e më rrështëta për shkollë, unë sa në gjithë jo, kur ka hynë në botë shqiptare, ka orë të sere që unë në kam taku mas pare, mas anej, unë edhe mas luftë kam shku, në 2001 në bisi edhe atë të më shefta me provu me full, me Monsignor Palin. Këtë kanë qenë ato me të regu me Lëshevichit që urnëf, po që urnë, jepe, a i zdojke. Që fakte. Që fakte urnë, ty duesh me allo shkollën, autonomin, këto a i se dënde. Dhe ajo është bonus për neve, sa ajo shkruj. Edhe kjo, do të thotë, në nëshkrimi, do më thonë, ne këm të regu në fund, me zilat e kam bretruar syja, edhe është merite atyre që kanë odhesh përfshide ta zonë përka që janë konë shoqëri civile, jo politike, shkak se kanë qenë ma tafërt me Amerikano, se kanë qenë përfarësus realisht të tyre, më ka thonë Old Brook në pishat në restorant. Atmosfera ka qenë shumë e rëndë, dhe thotë unë, ju kam thonë shpesh një asë, kam që në më një tharë, ishte kjes ajo, sepse ajo ishte sublimue ajo përqare, ato shari që i këshim dëgjue, 10 vite, të gjitha forcëve politike, grupacione, në një salë, e cila do thotë, mesi që ka qenë pak ma malë që kjo dho, edhe do thotë, ishte përkeqardhje, sepse ne me gjithë shumë aty, prej akademik i Dreza jetit, në vjes post, me mosh, po filloj, e gjithë ta që sjetojnë mo, agarit e ata që sjetojnë mo, do në thotë, elita Kosovës, me u sjell, do në thotë, në sjell ashtu me mos besim, nëse, pa marrë po, së përdu me fajsu kërken, por ajo ka qenë, do thotë, një hap i domosdoshëm, dhe ajo ka sjell, ka prodhu rezultat, për shkak se, shkoj lufta precipitoj që ashtu, që mas tani për te i teksti, ajo përmendje në rezolutën 2024, ajo është, do thonë, e ka te kalu kohë, për shkak të njojeve që i ke marrë, dhe shkryu, u kryu një realitet i ri, cili nuk do të bëmë për referohem edhe me marrëve të krye nacionalistës sërbë, që si që do, për këtë periuda, i ka deshtë, i ka qepi aty në Sloba, sa ma shpejt me nënshkruve me kapitullu, por, si që thash, budallën e ngrit me një, që shush me një gjeshtë, po, su në ullë me, edhe, por, ajo është e vëndajo e regulloj statë, sepse, Kosova kështë përvuë paqen, kështë përvuë luftën, kështë edhe në shonës paqes në zdo moment, për shumë, sa të hynë edhe zjedhete që u bonë, në kore luftës, të që sënë njerëzit t'i mund është mej, po ato kanë spjegime racional, edhe ka qenë pjesë e që ati projekti që dhe ishe, do në thotë, nga ofër, sepse Rusia ka qenë tjetër temat, fatë i jonë, ajo ka qenë, dhe ajo ka qenë, ne kemë pas edhe luksin me rezistu, si që kemë rezistu me kureqyre të, por pa atë në nëshkrim, nuk ka mujtë me ndodhë, nuk ka mujtë me ndodhë ajo që ka ndodhë, kjo është, do në thotë, merit atyre që kanë pas mandat politik dhe që kanë kontribu në atë drejtëm. Dhe nëse shijet shtu në përgjithsisht për shteteve të mëdha, për posë se ne mendojmë dhe më dhonë, edhe historikisht që Amerika pa për detyrë, më nëndimu, në ka kryu. Gjermon të thojmë, Lirar, janë në i kemë daj, historinë tonë mas mirë të e njefë Anglia, dhe po më vjetë, po jesim në një shtetë që ka kryu Servinë të Qutë Francë. A ndonë mendimin me mu që Franca vepron edhe ka pas një refleksion të paraprirë prej opinioneve të nivellive intelektuale. Mendoj se kështu funksionon. Nëse e marim periudën e Mitterrandit, i cili dihet... Katastrofa.
do me thonë, letë themi fataliteti ti me Bosnë, që unë mendoj që edhe sot sas po jeton e ka një bërst madhë, për që di gruja ti shumë e ka dasht Rugovën intelektualisht. A ndonë mendimin me mu që një lëbim i një shtrese, një Andreas Glucksmann, një Mërzhe, një Kadare, një Antonio Garapo, kanë bo pa. Në krim të opinioneve, pa. Të niveleve dhe ato më ndaj kanë ndikur. Shkën dy fa... ato shkën paralel me faktorët sistemik. Mm. Ajo kohë që jo është bo ajo lëbim, se këte e thëtë edhe Alain Juppé, që ka qenë ministri jashtë po, i ti. Dhe ka prit Rugovën. Tentacion dhe venit, po. Ka post. A ka qenë degolist. Mitterrani është solunci i fundit i asoj Serbis të madhe, asoj Jugoslavis të Versajës, që ka qajt. Edhe sot ti në Francë ki qatë rrymë që synën, me cëllën Serbia është ka punon shumë. Në para dy vjetën në Paris kam taku ushtarak edhe diplomat që kanë shërbyn në Kosovë, ma kanë thonë këte, në në pash, do të ajo mund të vrejet. Por, tragedia boshnjake, në cilë Mitterrani ishte fajtore kryesor për që e la, ja lidhi durët e Evropës. Mm. Ja lidhi, ajo që tha Gjani Di Michele sta Evropa e jonë ka ardhora Evropës, mm. Ministri jashtë Mitterrani, Mitterrani ja lidhi durët. Amerikanë në atë kosë kanë mujtë me bëhë kërgjë sëpse ishte tranzicioni i randit ndërkomtarë. Nuk ka mujtë, si ka së mënun Amerikanë me polici. Atëhere, le mo sot me qenë polici kredve, i këtë botës. Atëherë që kanë qenë vërtet, deri 99 është paks Amerikana. Me që natë është doshë një diplomaci, është doshë me legjitimu, që dove prim të jashtëm qytetit. Kë periud, barabar me këtë lobim që është prej Kadares, para është merit Rugovës, sepse ai ka po specializim atje, i ka njohë, ka qenë edhe komiteti që është bom në përshkakti, për lepo, ka qenë, do më thonë, ajo është qarqet intelektuale do t'ja ka këput sërbis, që si që të këtyne, që kanë punu me një shekull për atë punë. Dhe lufta në Bosnë, progresi luftës në Bosnë, pasta edhe në Kroaci, barbari që i bon të, Miloševiqit, gjitha ato të thash karin, s'kishe ti nevoj, prandaj, kur atë puna e provon të gjithdo herës që shqiptarë vërtet nuk po dojnë me u bashkan gjithë, sepse jo një stof tjetër etnik edhe kulturur, dhe kjo në thot e qoj, por Mitterrani të zonë, po të kishte vazhdu ma gjatë, kishme qenë edhe shumë ma keq për Bosnën. Edhe ma keq se që ka ndohë, do thot. Por genocidi në Srebrenicë, aty ma sa ndej Amerikanë, do thot, Amerikanë, pe genocidi Srebrenicë, gjithë gjo, në fakt, jënë pregadit ata në marveshtën e Washingtonin shkurt në të katërshit, mirë graduale të i bashku njerë kratë në bashkënjak, edhe kur ka që dendej tona shumë sa që e kanë bo, ka qenë mikromenazim, a shumë sa që të alia në memoare, mm-hmm. thotë që Holbrooku e ka thirë, ka thonë, mësë me roba një luka, sepse s'kish pos dejton, s'ka pos, mm-hmm. gjithë shka ka qenë, do thotë, pastaj, por aja ka qenë e pa mundën, do thotë, në periudhën fillestarë. Kështu që do të faktori subjektiv i Rugovës, Kadares, Besnik Mustafaj, me gjithë, që kanë pas misht frances të asoj kohë, do të thotë, aja ka qenë kolesale, ka qenë, sepse, po të mos ishte, do të po të ishte një livizje tjetër, të ne që është, për zonë, cëla do të qofë, që nuk e ka pas atë ndjeshmëri, ose në atë kontakt me atë kulturë, Franca ka qenë dhe është problem serios. Shikues nderuar, çka themi komentet po janë të tepërta në këtë rast. Shkurt shqip dhe sakt foli profesor doktor Enver Hasani. Ai foli duke u bazuar në dëshmitë e tij dhe njohuritë e marruna nga libra të ndryshme të autorëve kryesisht ndërkombëtar. Këtu po ndahemi duke ju rikujtuar se emisionet Fakte mund të ndjekni në Klan Kosova dhe në platformën YouTube Fakte me Adnan Mirovcin. Miru pafshë. Fakte me Adnan Mirovcin përkrahet nga Uj Rugove.